Si është amra ideale për ty? Au, se nuk këtë me folë se më rejnë të shpia ta, no. A i mardu mi, ja? Uf. O, kënë rejnë, nuk e dita. Kërkaj folë një për ta. Jo, jo, e s'përgjë. Sot po të që... Ja, ja, ta më puna me trajt, jo, ke burë me trajt. A, shka dhem, o kako. Se, po du, e ke provu në herë? Kako. Nuk besoj. Jo, la, po që shenja ti kam alo, po i mshej. Ja, shenja kam sa dush, po i mshej, që shto. Si e që po kalon? Mirë, me mirë. Jemi vre emisionin 05, prej nga të kemi. Po, Gërlicës, Ferzojt. Gërlicës, jeton aty? Jo, jetë jashtë. Në cilin vend? Në Zvicër. Ta sheso vite? Që një 7 vite, pra përsisht. A, do më drejtë ganë, sot ka ndryshu jeta prej momentit që shkove në Zvicër. Po, faktikisht jam konë Itali, ma herët. Itali? Po. E, ta sheso vite si jetë në Kosovë? Që... Komplet, ku dhe që... 30 vite. Po. Që shkove mundësi djali 25 vjetë që 30 vjetë? Po, po, ka qiri, po do këna? Shumë iri. Ka mundësi. Okay, jo, 32 kam, 33. Okej, okay, shoku jem. Do me thonë të veç... Ke lindë këto dhe ke shku më njerë në gërbet? Jo, kom lindë këto, tana jam shku ndërë. Ode, mas 2-3 viteve. Para fërsesht, po. A do më tregojnë sa për të pëlqen atmosfera në Ferizaj? Shumë së gjatë. Si që? Së gjatë, po. Cila është vera më e mirë tashë sa vitet që vjen, po shem që e ke kalu në Kosovë? Spo di me thonë bash... Nuk është bash të jela, po, ka verat ndryshme. Nërë mirë, nërë kesh, nërë ma mirë. Morët. Nërë ma mirë. Kjo verë si mirë, keq, apo më mirë? Po, dejta është mirë, dejta është mirë. Ok, regull. Statusi jot? Momental? Statusi jem momental? Ose femra ideale për një moshkullë si ti? Si është femra ideale për ty? A, se nuk këtë zemë e folë se më rejnë të shpia ta, no. A i mardu mi, ja? Uf. Ok, regull, nuk e dita. E s'përishme. Kërkaj folë një për ta. Jo, sot po të shoqë... Ja, në përrejnë se a i garë, ba. Ja, ta më puna me trajt, jo, ke burë me trajt. A, shka dhem, o kako. Se? Jo. Po du, e ke provu në herë? Kako. Nuk besoj. Jo, la, po që shenja ti kam alo, po i mshej. Ja, shenja kam sa dush, po i mshej, që shto. Êshtë gruaja shqiptore, apo jo? Jo, në Zvistronkë. Zvistronkë? E kam su gjë në Shqipën, do pa? Sa dush, ma mirë se shqiptore, ka. Ma mirë se shqiptore? Ja, ja. S'pa tha ma mirë, po e kam su, ka gjo. Po gjo mirë. E kam su. Janë ajo zakonisht me ty në pushime? Po, normal vjen, po jo gjeth. Sa i pëlqen Kosova dhe cila është për shtypja e saj për Kosova? Sa për rinijën, do po thonë, i pëlqen kështu, për dolje, më thash, edhe pse janë dësene që dhëtë më rrëgullu normal, ama i pëlqen. Për gjithë si kështu, po. Për gjithë si, po. Okay, regull. A po më tregojnë ku takove, ti me doshërën grunë tënde? Po. Pse them rrej, ajo s'besoj që nge kupton bashkë 100%. Për të besoj them rrej ideale, isha të baje kupton. Isha të baje gale, se hop bashkë është do letë. Oke, regull. Këtë në tregu ku e këtë akua dhe qysh ke bisedu me ta, se cilat kanë qenë bisedat e para, ose kure vrejte që po ndjen për ta? Pa, ta shte ti po do me i bashkë në puntin ti me shumë fell. Në dhe nuk nga tregu. Ja, ja, bashkë ashtë bashkë. Ma mirë ta lëmë personale. Ok, pytja e fundit, sa po shpenë zanë në Kosovë, kur po vjenë? Valla më borët, ta shte... Kora përsër? 5.000, 6.000. 6.000 euro, brenda? Brenda, 3 euro. Para përsër. Në është ta shumë e modhe kjo? Për Kosova? Jo, jo, absolut jo. Do me thonë, sot e që argjën për Kosovë, nuk është e mjaftushme? Nuk është e mjaftushme, për këto jo. Nësi që takojnë persona si jotë, për shëndes, pushime sa më të kanë që. Falënderit shumë, kalëshim jetë.